A Daveli Pojës, e cila konkuron në kategorinë e dytë të futbollit shqiptar, e ka nisur mirë sezonin e ri futbollistik, kur në 3 javë ka arritur të marrë 4 pikë. Sfida fundit ishte me Bulqizën në transfert, ku Velipojakët fal golave të shënuar nga Froku dhe Guri, barazuan me rezultatin 2-2. Në thëmë vërtetë nuk e njëfshim Bulqizën, sepse është viti i parë që lot në këte kategori, vjet nga kategoria 3. Po gjithësi ne e kishim vlerësu këtë takim. Ne ishe u lutë në pezë, një fillim ishe shumë i marë për ne, por albiti bani disi diferenci, po mi gjitha të ne imi të naqëm edhe me më barazim, sepse e dhim dhe vetë që kemi fillu pak të vonë e së tre vitin, shu që një fillim nuk duke këti keqë. Në Sharadhës, ajo për javën e 4 të përcakton që Ada të luaj për sëri jashtë, duke qënë mësafire në Tropojë për balë Valbonës Vëndase. Një sfidë vështirë, por që për presidentin e Adës, Alfred Pietri, objektivi është për të mos dalë pa pikë nga Tropoja. Shpresojmë ata të mos dalin duar bosh. Trajneri Mehja po punon shumë mirë me ekipin dhe shohim pa pasapit. Dhe ne njihemi keq në këtë kategori, por gjithsesi Ada di se është një klub privat, financimet nuk janë as sa duhet, por shohim gradualisht ndoshta edhe me afrimin një biznesmen në mënyrë graduale, edhe ne të shtojmë pretendimet. Lidhur me aspektin financiar dhe mbështetjen që presin nga Bashkia Shkodër, si dhe për terrenin sportiv ku stadiumi Adriatik pritet të nënshtrohet një rikonstruktimi të mjediseve të tij, Pietri thekson. Deri në këtë moment që flasim hala nuk ka asnjë gjë konkrete. Normalisht ne pretendojmë të shumë shpejt që të fillojmë investimet në fushë. Kam pas edhe një takim me presidentin e federatës, por arsyeja ishte kjo rënja e Covidit. Kështu që shpresoj shumë shpejt kemi edhe takim tjetër dhe bëjmë diçka në atë fushë.